Përshëndetje shenja nga Forres, kjo është panorama e interpretimit javor. Pas lutjes dhe meditimit, kartat i ndavën në 4 sfera jetësore, të cilat janë gjendja juaj, familja, dashuria, puna dhe një prizmë orakull. Në gjendjen tuaj personale kemi djalli, perandoresha, 7 monedha, 2 shkopinjt. Kjo javë ju vendos përballë një betejë të fortë mes dëshirave, kontrollit emocional dhe nevojës për të kuptuar se çfarë meritoni realisht. Djalli tregon se kjo javë ju gjen shumë të përfshirë emocionalisht dhe mendërisht në një situatë që mund të ketë ndikim të fortë mbi ju. Kjo kartë flet për diçka që ju tërheq shumë fort, por që njëkohësisht ju lodh. Mund të jetë një lidhje, një ndjenjë, një frikë, një mendim, apo një varësi ose një mënyrë e caktuar e të jetuarit nga e cila nuk po arrini të shkëputeni plotësisht. Ka shumë mendime që rikthehen vazhdimisht, shumë tension të brendshëm dhe ndjesin sikur po luftoni mes asaj që dëshironi dhe asaj që e dini se ju nevojitet për të qenë të qetë. Kjo kartë shpesh jep energjinë e tipit sikur jeni të lidhur me diçka që ju konsumon. Pranë kartës së djallit shfaqet perandoresha. Perandoresha nënkupton një nevojë për stabilitet. Perandoresha nënkupton dashuri të shëndetshme, bollëk, mirëqenie dhe rikthim tek vetvlerësimi. Duket sikur pavarësisht gjithë këtij kaosi të brendshëm, po përpiqeni të mos e humbni veten. Ka dëshirë për t'u ndjerë të vlerësuar, për t'u ndjerë të qetë, për t'u ndjerë të sigurt. Kjo kartë duket sikur ju kujton se meritoni më shumë se sa tension, meritoni më shumë se sa pritje, meritoni më shumë se sa paqartësi. Një pjesë e juaj po lodhet duke mbajtur gjithçka brenda vetes dhe po kërkoni më shumë butësi ndaj vetes. 7 monedhat tregon se kjo situatë ndoshta për disa nga ju nuk është e re, ndoshta ka kohë, pritje dhe investim emocional pas kësaj situate. Duket sikur keni dhënë shumë energji, durim ose ndjenja në diçka që ende nuk ju ka dhënë qartësinë apo rezultatet që ju prisni. Kjo kartë jep shumë energjinë e dikujt që ndalon edhe e pyet veten, sa gjatë mund të vazhdoj të pres? Ka lodhje, por jo shkëputje totale, sepse ende ekziston shpresa se diçka mund të ndryshojë ose të marrë drejtim më të mirë. Kartat këshillojnë të mos e lejoni veten të qëndrojë gjatë në një situatë që ju ushqen më shumë ankth se sa qetësi. Kalojmë tek familja. Në familje kemi karroca, forca, mbreti i shpatave, ylli. Në familje, energjia duket shumë e kontrolluar dhe më e fortë se sa në sferat e tjera. Karroca flet për lëvizje dhe përpjekje për të marrë drejtimin e situatave familjare. Dikush mund të përpiqet të mbajë gjithçka nën kontroll ose të shtyjë familjen drejt një zgjidhjeje konkrete. Forca tregon për durim, për kontroll dhe vetëpërmbajtje emocionale. Pavarësisht tensioneve të brendshme, duket sikur ekziston përpjekje për të mos lejuar konfliktet të shpërthejnë apo të përshkallëzohen. Mbreti i shpatave sjell një figurë shumë racionale dhe autoritare në familje që mund të jeni ju pa dallim gjinie, ose dikush në jetën tuaj që mund të jetë partner, partnere ose antar familje. Mbreti i shpatave është dikush që mendon me logjik, flet prerë ose mban distancë emocionale për të ruajtur kontrollin. Pra, mbreti i shpatave nuk i lejon as pak emocionet që ta ndikojnë. Megjithatë, ylli sjell shpresë dhe qetësim, pavarësisht ftohtësisë ose lodhjes, duket sikur në familje po hyn gradualisht një energji më e qartë dhe më shëruese. Duket sikur po ruhet një ekuilibër i brisht përmes vetë kontrollit dhe logjikës, ndërsa gradualisht po rikthehet shpresa dhe qetësia emocionale.
Kartat këshillojnë që të mos i shtypni emocionet vetëm për të ruajtur qetësinë. Kalojmë tek dashuria. Në dashuri kemi asi i shpatave, kalorësi i shpatave, 2 shpatat, rrota e fatit. Në dashuri, asi i shpatave sjell të vërteta, komunikime të forta dhe nevojë për qartësi. Një situatë sentimentale nuk mund të qëndrojë më në paqartësi. Dikush duket se do të flasë, mund të jeni ju ose personi në jetën tuaj, ose personi në mendjen tuaj. Pra dikush do të sqarohet, do të kërkojë përgjigje konkrete. Kalorësi i shpatave e përforcon këtë energji, sepse ka impulsivitet, ka komunikime të papritura ose biseda që mund të jenë shumë të drejtë për drejta, ndonjëherë edhe të ashpra. Dikush mund të afrohet me nxitim ose të kërkojë përgjigje të menjëhershme, por 2 shpatat tregon bllokim emocional. Pavarësisht komunikimit ose tensionit, duket sikur një vendim ende po shtyhet. Mund të ketë frikë për t'u përballur plotësisht me ndjenjat ose me të vërtetën e situatës. Në fund, me kartën e rrotës së fatit, nënkuptohet një kthes e papritur. Dashuria këtë javë duket shumë karmike dhe e paqëndrueshme. Diçka ndryshon drejtim, diçka rikthehet ose dikush rikthehet ose hyn situata në dashuri hyn në një fazë që nuk mund të kontrollohet lehtë. Narrativa e dashurisë duket sikur ka një situatë që arrin pikën e sqarimit, por zemra ende nuk është plotësisht gati të marrë vendimin përfundimtar. Ka shumë energji mendore, tension dhe ndjesinë se Zoti ose fati po lëviz gjërat më shpejt se që ju e prisnit, sikur një situatë po nxitet për qartësi dhe ku ndjenjat dhe vendimet nuk mund të shtyhen më. Kartat këshillojnë të mos merrni vendime impulsive. I jepini vetes kohë të kuptoni çfarë ndjeni përpara se të merrni një vendim që mund të ndryshojë drejtimin e marrëdhënies. Kalojmë tek puna. Në punë kemi 8 shpatat, hierofanti, 4 monedhat në të kundërt, mbretëresha e shkopinjve. Në planin profesional duket sikur po ndiheni të kufizuar ose të bllokuar nga situata aktuale. 8 shpatat tregon mendime të tepërta, presion ose ndjesinë se nuk po shihni qartë rrugdaljen. Hierofanti tregon struktura, rregulla dhe nevojë për stabilitet. Mund të jeni në një ambient shumë tradicional ose në një situatë ku ndiheni të detyruar të ndiqni rregulla që ju kufizojnë. Me 4 monedhat në të kundërt shfaqet nevoja për të liruar kontrollin ose për të mos u kapur aq fort pas sigurisë. Mund të ndiheni të lodhur duke u përpjekur të mbani gjithçka nën kontroll, nga ana financiare ose nga ana profesionale. Në fund, shfaqet mbretëresha e shkopinjve. Pa dallim gjinie, mbretëresha e shkopinjve tregon rikthim force dhe vetbesimi. Pavarësisht bllokimeve aktuale, duket sikur po hyni gradualisht në një energji më të fortë dhe më të sigurt. Kartat këshillojnë të mos lejoni që frika e pasigurisë t'ju mbajnë në vende që ju kufizojnë. Kalojmë në Prism Oracle ku kemi energji. Energjia tregon një javë shumë intensive emocionalisht dhe mendërisht, ku do të ndjeni nevojë të fortë për lëvizje, do të ndjeni nevojë të fortë për ndryshim dhe çlirim nga situata që ju mbajnë të bllokuar shpirtërisht. Paçim.